Me sektorin e turizmit. Madje kemi keli një foto të turistëve Ukrainas në aeroportin e Rinasit, mund ta vendosësh. Bëhet fjalë për vjet dy çartara, një nga Bielorusia dhe një nga Ukraina ishin turistët e parë që erdhën në Shqiprinë e tronditur si gjithë vendet e tjera nga pandemia. Çfarë do të thotë? Tani ju po mësoni dhe po më përshkruani një situatë që sinqerisht nuk e mendoja që do të më përshkruani kështu, po aq më mirë qofse kështu. Një situatë në Ukrainë e qetë, ku njerëzit e mendojnë luftën si gjën e fundit, dhe unë dua t'ju pyes në perspektivën e sezonit të ri turistik. Juve punoni me Ukrainën, Olti punon gjithashtu me turistë ukrainas, dua të di, kjo situatë e impakton, ka impakt në turist, sepse, domethënë, nuk mjafton vetëm lufta, por nëse ka një situatë tensionuar, Endri, Olti, Tatiana, do mendojnë të kursejnë para, dhe jo të shpenzojnë para për pushime. Sot pyte e parë që cila dhe kam bëhu unë kur ka hyrë të zyra, kam pyte rgocëve që meret me rezervimi, thash ma thune më të lutëm sa rezervimi dhe të bëhem rezervimi edhe parakoshme për sezon. Dhe për mua është një lajmi mirë që rezervimi vazhdon ecet me normal, me ritmi normal. Edhe të shtunën të djelen, kur ka tha edhe të djelen që mund do blokohet aj, rezervimi ka qenë. Dhe ne sot për sot, edhe sot kam folur me partnerat të ndej. Ne planifikojmë fillojmë sezonin me 29 prill, që të arrij avioni i parë në Kijevi me Ukrainën. Më herët fillon Ukraina sezoni turistik. Për sot ne planifikojmë që të jetë gjatë sezoni 15 avionat në javë në Ukraina. 15 aviona në javë? Në javë, po, përveç Kijevi do jetë edhe qytetet e tjera. Po mirë, 15 avion, po varet sa i madh është avioni. Pra do të thënë 189 vend, 215. Avion charter, po. Mesatarisht, mesatarisht kemi 200. Po, 200. Her 15 po, të tillë në javë? Po. Kjo është me kontratë për mbyllur 3000 veta në javë. Askush nuk e kam folur që mund të, edhe nuk diskutohet sot për sot që kjo gjë për shembull anullohet për shkak të forcë mallorave ose mendimit të luftës ose gjë. Dhe rezervimi të vazhdon jetë. Që tani njerëzit rezervojnë blen paketë për sezonin veror. Olti Çaçi si e shpjegon këtë? Për njerëzit duan të jetojnë, njerëzit nuk duan luftë. Kjo është kryesoria dhe shpresoj gjithmonë të më mirë, nuk kem arrin dot në 2021-shin që të mendojnë luftë akoma, është kam përshtypjen që është skenari i shekullit të kaluar lufta si koncept. Kjo është dhe një nga arsyet mendoj.